Një 41 vjeçare nga Hansi është vetë vrarë mëngjesin e sotëm, ndërsa policia ka arrestuar bashkëshortin e saj, i cili akuzohet se ka shtyrë gruan drejt vetvrasjes. Viktima është 41 vjeçare me inicialet AM, ndërsa në pranga ka rënë 49 vjeçari Bali Muhadri. Një natë më parë në familjen Muhadri në Has kanë ardhur dy vajzat e martuara në Kosovë dhe fëmijët e tyre për të kaluar një natë pranë prindërve. Mësohet se gjatë darkës së shtruar në nder të të bijave, 49 vjeçari gjatë gjithkohës ka ofenduar dhe goditur disa herë bashkëshorten e tij në sy të miqve të familjes. Kjo e fundit e fyer dhe i ndinjuar nga këto akte ka vendosur të ndërmarr hapin fatal, kur burri i saj ka shkuar për të përcjellë miq të ardhur nga Kosova mëngjesin e sotëm. 41 vjeçaria ka marrë armën e zjarrit automatik që familja Hasiane mbante në banesë dhe ka kryer vetvrasje. Në momentin e ngjarjes në banesë ndodheshin 3 fëmijët e familjes Muhadri, ndërsa kryefamiliari ka ardhur pak më vonë në banesë. Policia e Krumës ka mbritur në vendngjarje dhe ka ndaluar kryefamiliarin, i cili sipas pohimeve të fëmijëve prej kohësh ushtronte dhunë fizike dhe verbale ndaj gruas së tij. Policia ka sekuestruar dhe armën me të cilën 41 vjeçaria kreu vrasjen.